Kur diku i uran diçka, i dëshiron diçka, është gëzim edhe për ata edhe për ty që uran se kishka mëruse. Ne kanë shku në këtë jetë tonën, ne kanë shku shumë kohë, të ngushtoni në tjetërin, të thoni shota, bëhet më mirë, kështu që tash e kemi, po më duket tash pak më e lehtë, si pjesë e jetës. Ju e lumshin kont. Faleminderit shumë, mama, faleminderit. Edhe na po shpresojmë që edhe kjo fest, po edhe tjerat mbas që vijnë, kanë më gjetë njerëz tonë mirë më mirë. Kjo është një fest që na bën pak me reflektu edhe mbi sakrificën, edhe mbi tolerancën, edhe mbi shpresojmë të rritet respekti ndaj njëri tjetrit. Ne si parti politike kemi pushuar aktivitetin për Bajram, kuptimin e angazhimeve tash para zgjedhjeve, po këto e kemi bërë me qëllimin që gjithë me pas hapësinë dhe mundësinë mi u kthy edhe Zotit, edhe familjes, edhe reflektimit në ato që çka kemi bërë deri tash, edhe si është e rëndësishme me vazhdu tutje. Me rëndësi për ne gjithë është që kjo paqe, kjo liri që i kemi fitu jo letë, dhe vazhdoj të ndërtohet, vazhdoj të forcohet, edhe besoj fuqishëm që se cili dhe ta e kontributin e vetë në atë aspekt. Ashtë obligimi që se cili qytetarë, në kuptimin qytetarë, plus, mi deshtë vendin e vetë, edhe me kontribu për vendin e vetë. Edhe nga anë fetare, nuk guxoj me qenë të ndamë, përsi se është ajet kuranore që thot, respektoj të gjithë profetrit edhe katër librat e shenjtë. Shka na gjen neve ma vonë mas ne? Pse na bojmë damje, përqamje, në besim është për disa jo e mirë. Mira, të shumë të bërë. Në prejtë mërë. Në ditën e mirë.